Ministrat e kabinetit të ri qeveritarë realizuan procedurat e pranim dorëzimit të detyrave. Ministri i ri punëve të brendshme Oliver Spasovski, mëngjesin e sotëm nga paraardhësit Jagim Nuhiu e mori funksionin në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Nuhiu i tha Spasovskit se Ministria e Punëve të Brendshme ka shumë punë të cilat duhet të përmirësohen, ndërsa shprehi keqardhje që pikrisht kur ai ishte ministër ka ndodhur ngjarje të dhunshme. Edhe ish ministri i Arsimit Pishtar Lutfiu dorëzoi detyrën tek Ministria e këtij dikasteri Renata Deskoska, e cila kujtoi edhe njëherë se në arsim do të realizohen reforma të thella. Ne presim qasje jo konstruktive nga opozita. Ekzistojnë mundësi tjera që testimi ekstern të mos realizohet këtë vit. Konsideroj se ligji aktual për arsimin e lartë është ligj i keq, ligj i cili nuk i zgjidh problemet në arsimin e lartë, por krijon probleme. Deri tani kishte universitete që kishin studime të disperzuara, vetëm formalisht, por pa asnjë efekt pozitiv në cilësi, tha Renata Deskoska, ministre e arsimit. Zëvendës kryeministri për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit Hasbilika pas marrjes së detyrës nga bashkëpartiaku i tij Festim Halili, theksoi se do të angazhohet në zbatimin e kësaj marrëveshje në bashkëpunim me të gjitha institucionet. Ministri i Drejtësisë në pranimin e detyrës së tij theksoi se dikasteri i drejtësisë do të fokusohet në ndihmën dhe kontrollin e procesit të reformave që do të pasojnë. Ministri i Ekologjisë Sadulla Duraku theksoi se problemet ekologjike janë të mëdha. Procedurat e pranim dorëzimit të pozitave në dikasteret ministroru realizuan edhe në Ministrinë e Mbrojtjes, Punëve të Jashtme, Kulturës, Punës dhe Politikës Sociale, Ekonomisë dhe dikasteret tjera. Kjo procedur nuk u realizua vetëm në Ministrinë e Shëndetësisë për shkak të një incidenti paraprak.